Në platon e Teatrit Kombëtar është hapur edicioni i dytë i panajirit të librit të vjetër Të rrallë dhe të përdorur. Në kuadër të këtij panajiri do të jetë hapur për 3 ditë edhe ekspozita kushtuar veprimtarit Uksin Hoti dhe përjetimi i demonstratave të 80-nishit në Tiranë. Mbi 1000 tituj nga historia, letërsia, gjuhësia e fushat të tjera do të jenë të ekspozuara 3 ditë radhazi në platon e Teatrit Kombëtar në Prishtinë. Nga 5 deri në 15 euro është çmimi i librave në edicionin e dytë të panajirit të librit të vjetër Të rrallë dhe të përdorur. Qëllimi i këtij panajiri është vendosimi individëve dhe institucioneve në mos sa më të madhe për të ruajtur librat të rrallë e të vjetër. Në kuadër të këtij panajiri do të jenë të hapura ekspozita Bëje ose Vdes, kushtuar jetës dhe veprës së Uksin Hotit, si dhe Vulkani i Republikës, përjetimi i demonstratave të Prishtinës të vitit 1981 në Tiranë, ekspozita këto të organizuar nga Agjencia Shtetërore Arkivave të Kosovës dhe Drejtoria Përgjithshme Arkivave të Shqipërisë. Është njeriu i parë i cili ka përfiluar tezat dhe ka ndërmarr veprimet për bashkëpunimin institucional të krahinës së atëhershme të Kosovës me shtetet ndryshme të botës dhe në veçanti me Shqipërinë. Pavarësia e Kosovës në vetvete është një kompromis i këtij ideali, por është e iniciuar nga një rrymë e qartë ideologjike e personifikuar në figurën madhore të Uksin Hotit. Pas hapjes së panajirit, përfaqësuesit e arkivave shtetërore në një diskutim theksuan rëndësinë e ndërgjegjësimit të qytetarëve për të pasuruar arkivin. Edicioni i dytë i panajirit të librit të vjetër, Të rrallë dhe të përdorur, do të përcillet edhe me aktivitetet të tjera që lidhen me librin, si takime me shkrimtarët e viteve të 70-ta, si Sali Bashota, Adem Gashi dhe Gjevdet Bajra.